Baleti Zhizel mbyll sezonin artistik për trupën e baletit. Për disa artistë, kjo periudhë ka qenë shumë e ngjeshur artistikisht dhe e lodhshme. Por i ka dhuruar satisfaksion. Mbyllja e sezonit me Zhizeli? Edhe mirë edhe keq. Thik me dy presa për ju. Po, tamam thik me dy presa. Mirë sepse jemi shumë të lodhur faktikisht. Kemi bërë çdo javë shfaqje, po edhe keq sepse në rim pushim. Jem shumë e kënaqur, edhe pse jam e lodhur, themi drejtën, por energjinë e kam akoma edhe brenda vetes, kështu që jam shumë e lumtur sepse ky sezon ka qenë plot e përplot, edhe me suksese, pse jo, dhe të larmishme, sepse nga baleti klasik si Silfit në baletin kontemporan të Cardozos, të Fados, kur ishte një shfaqje që la mbresa. Një sezon shumë i lodhshëm, shumë i ngjeshur me shfaqje. Është sezoni më i bukur. Ne kemi qenë më shumë në skenë se sa në sallë. Kemi pas shfaqje kontemporane, shfaqje klasike, bashkëpunim me koreograf tuaj, shqiptar. Për mua është një sezon shumë i bukur. Madje ka nga ata artistë të cilët për herë të parë kanë realizuar një krye personazh dhe jetojnë ende me atë ëndër. Mbyllja e Zhizelit është diçka shumë e bukur, që nga baletet që unë kam kursuar për të parë, të plot, edhe gjithmonë kanë mendje kujtime të bukura. Por jo për të gjithë, sezoni rezulton i kënaqshëm. Disa të tjerë kanë qëndruar më shumë në hije apo stol rezerv, pasi nuk kanë qenë të preferuarit e drejtorit Ilir Kerni. Edhe balerina e parë e trupës, Enada Hoxha, u përjashtua nga projektet artistike, çka detyroi të qëndronte larg skenës gjatë. Rikthimin e bëri në një pjesë private. Sigurisht që kur largohesh nga skena nuk është e thjeshtë, kur hyn duket ndryshe komplet. Ta harroj dhe nuk dua të kujtoj asgjë. Sigurisht vetëm një gjë i them publikut që nuk ka qenë për fajin tim. Ky është një rikthim i imi sepse thash që duke qenë se nuk isha pjesë e këtyre veprave që janë vënë në teatr, mendova që vetëm në këtë formë mund të vija, mendoj unë. Kështu që mendoj që dhe uroj shumë që drejtuesi, pra zoti Ilir Kerni, të besoj më shumë ke unë dhe ke Gerti. Turnet verore në sitet arkeologjike, si Butrint apo Apolloni, do ishin zgjidhje ideale për disa balerinë, por projekte të tilla realizuar më herët, tashmë nuk ekzistojnë për mungesë fondesh. Do ishte një projekt veror, do thosha unë, që do ishin shfaqje qoftë në Butrind, për shembull, po them, me që është sezoni veror, ose në Vlorë, do ishte shumë mirë. Të jepeshin balete, jo si Zhizeli, sigurisht, sepse Zhizeli është një vepër. Sigurisht, pse jo, ndërkohë që janë dhe turistë huaj, baleti ka shumë balete që janë kontemporane, ato klasike, ne jemi gati për kurdo. Më vetëm pak fondet. Ajo nuk është pjesë e jona. Sigurisht. Po që se do të kishte fonde dhe do ishte një projekt i tillë, ju e mirëprisni me shumë kënaqësi. Me shumë kënaqësi. Çfarë do lloj gjë që të jetë, baleti është gati. Kemi bërë dikur, një herë mbaj mend në Apolloni, dhe është diçka shumë e bukur, edhe do më pëlqente shumë, pse jo. Shpresojmë që do jetë vitin tjetër, vitin që vjen, nuk e di. Pushimet për disa prej artistëve janë të domosdoshme për të rikuperuar dëmtimet të pësuara gjatë sezonit artistik. Çfarë bën një balerinë gjatë periudhës së verës? Periudhës së verës kujtova se tash që po marr frymë 2 minuta. Besoj plazhin, mezi po presim. Stërviteni gjatë kësaj periudhe? Unë kam nevojë për pak pushim, besoj të bëj një 2 javë pushim, po patjetër stërvitemi. Baleti gjithmonë do ushtrime, do të jesh lëvizje konstante, se 1 ditë, 2 ditë mos punosh.
Duket sikur nuk jam formë. Ne vim pak më përpara, do të kur fillon puna, vim 1 javë ose 2 javë më përpara që vim ushtrohemi për të ardhur në formë, se sigurisht kur bën pushim total nuk je më siç e ke lënë sezonin, por që është mirë që edhe trupi të relaksohet, të bëj pushim domethënë. Mund të themi që të gjithë këtu jemi dhe pak të dëmtuar, dikush me gjurin, dikush me këmbën, kështu që pushimet duan patjetër. Janë të domosdoshme për rekuperimin tonë. Ju suksese. Faleminderit shumë, faleminderit juve që vini gjithmonë. Faleminderit dhe juve. Rikthimi në aktivitet do të nisë në fund të gushtit, megjithse nga mesi i korrikut do të kenë 2 prezantime, një në Tetov dhe Itali.